nga cubat e tyre thotë që rrin si bosa tër ditën dhe komandojnë rrjetin si me pul televizori. Ka shumë të drejtë. Sepse ne përqendrohemi te ata në fakt. Sepse Blendi, investimi. Ata janë viktimat ata 17 vjeçarët kurse këta janë ata që marrin miliona. Investimi i bosave janë pikërisht adoleshentët. Këta janë klientët e tyre për 3-4 dekadat e arshme. Edhe prindrit. Këta janë klientët e tyre. Sa ato lek vin nga prindrit. E dëgjova pak më parë Rezin, që tha që në Evropë, domthon ka në disco apo në pube mund ta sigurosh lëndë narkotike. Po më jap një shembull, vjet kam qenë me në Lisbon. Në pedonale e Lisbonës jashtë po haja darkë. Më është ofruar me si tani e kujtoj, 30 metra larg me ishin dy polic patrull, se dukesh ishin e mosha e re, ngjashëm patrullat tona, dhe ishin dy djem të rinj, 18-19 vjeç, mua më dukën se i kishin nga ato që përdorin gratë të tualetit, por në fakt ata i kishin llojet e ndryshme të drogave, duke filluar kokain, heroin, marijuani, kishin të vendosën hapta zifare, më erdhën tavolinë, unë fillim se mora veç a ishte, dhe pasaj kur e pash nga afer, dhe ndërkohë shikoja që polici në qendër Lisbonës, është pedonale mund në mes qytetit të Lisbonës. Pra, edhe atje ishte ky problem. Por më ka po. Edhe atje ishte ky problem. Por sërse shoh vetëm unë. Problemi që kemi ne në Shqipëri dhe është sidomos për moshat e reja dhe mos zbatimi i rregullit dhe pronarët e lokaleve, të cilët unë thash pak më parë, për shkak se ndodhin disa ngjarje të rënda në Tiranë, brenda nëpër lokale me armë zjarri, kanë vendosur sistem të fortë sigurie, kanë prandaj kanë marrë të punojnë forcave të policisë që rrinte dera, sepse jo më mirë të marrin ata punojësit të policisë që ushtojnë dhe në rrog ekstra edhe të ruajnë sa në lokalet tona sot është vështirë të futesh me armë. Po them ka kamera sigurie, ka detonator për armë, ka patur detektor, ka po ashtu dhe personeli që është i trajnuar për këtë gjë. Kurse për lëndët narkotike kjo gjë nuk ka ndodhur dhe pronarët do të jenë më të përgjeshëm. Un po heq rastin dhe e thashë pak më parë, ku grupet e mëdha apo trafikantët e mëdhenj kanë blerë lokale posaçërisht, posaçërisht për tregun e tyre të brendshëm. Por dua të them një gjë tjetër. Ta nuk kapen, ëh? Është festa, ta harroj që është shumë e vështirë ta kapshë. Tani, kjo festat e fundvitit janë afër. Dhe keni pa Oxha një pyetje, para se të shkosh te kjo. Meqense ju jeni marr, sa përqind e këtij kanabisi që prodhohet në Shqipëri mbetet në tregun e këtushëm? Tregu jonë është shumë i vogël. I vogël. Por ka një të keqe, duke qenë që si vjet për shembull, kanë punuar shumë mosha treja të mesme dhe edhe të thyra, të gjithë kanë rënë në kontakt me kanabisin, me erën e kanabisit, me efektin e kanabisit. Unë në një studio në zonat e 24, kisha dy deputet, dy ish drejtora policie kanë qenë ata, se kemi zotin Hoda këtu. Njëri ishte i opozitës, njëri i pozitës, i majorancës, të dy zuri kokas, unë ngacmoj vazhdimisht atë boçën, qëllimisht të lëshonte ajo, dhe i zur edhe drejtuesën moderatorën e emisionit, edhe atë, unë po ta dija sot atë kisha marrë se kam një mos. Jo se vjen policia. Tani duhet ta shoqëroni në herë po. Po më kapën në penale, në penale. Po. Po dhe penale pse keni kapur asnjëherë? Asnjëherë, Delta ne tregon me mjetet se si ti. Po bëni po çam ato sin pramë, jam i morën telefonin, çat marr. Tani, ajo që desha të them, ka rruar dhe një telefon të makinë. Pikërisht. Ajo që desha të them është në festat e fundvitit, e ke parë hapen këto birarit në pedonale në qendër të qytetit, a kontrollon kush aty, çfarë moshe kanë ata fëmijët që vijnë aty, 15, 16, 17. Tan të gjithë kontingjenti që do të jetë nesër i asaj armatës madhe që do shkojë dhe do konsumoj para, do konsumoj jetën e vetë në këto drejtim. Kurse te kjo pjesa e lëndës, sidomos te lëndët narkotike të forta dhe për klientelën VIP, se këtë duhet ta theksoj, po, se është shumë e rëndësishme, në Tiranë kjo është, ka vite që ka qenë në rritje dhe vazhdon kurba është në rritje, është shtuar klientela VIP. Klientela VIP është ajo klientela që konsumon ato 300 gramshën që ka kapur drejtori para dy javësh, që vërtet është shumë e rëndësishme, ajo nuk është një drogë që e konsumojnë as adoleshentët, e konsumojnë fëmijët e biznesmenëve, e deputetëve, e ministrave, sa ata kanë mundësi që ta blenë 100 euro grami, se i tjetë nuk e bledon. Pra, fakti sa gram mund të konsumohet gjatë natës? Ka pas rase edhe deri në 5 gram një pacient. Deri në 5 gram. Deri në rase më të rralla, po. Një pacient mund të konsumojë 500 euro. Raste të rralla, po. O Blendi, po. Edhe të shumë Blendi, edhe 3 milion për 3 gram ditë. 500 euro. Edhe 3 milion për 3 gram ditë. Një person. Po, po, po. Blendi. Ka pas rase. Ato ka punim. Po ti referohemi, po ti referohemi asaj që dëgjojmë në parlament. Po. I bie që 3 nga 7 kryeministrat e fundit që ka patur Shqipëria në këto 25 vjet, i bie që të jenë edhe ata te klientela elit.
Pasë një dy dim që ka shkuar aty prokuror. Jo, po ta theksoj këtë për të treguar se si ka shkuar tregu në rritje. Dhe gjë që do thotë që edhe në të ardhme do tjetë shumë e vështirë, do tjetë shumë e vështirë që ne ta blokojmë të mundësi. Fakti që një pjesë e elitës ka krijuar sot mirëqenie, për fëmijët e tyre ofrojnë të mira materiale, ata nuk e fshehin fare, prandaj ka sot në lokalet më luksoze të Tiranës të prenotuara pikërisht nga një rrjet i tillë personave, sepse ata e përballojnë.